Bismillahirrahmanirrahim. Lidhur me atë që po ndodh në Palestinë, ndoshta shumë kujt i ka shku ndër mend pyetja ku është Allahu dhe pse nuk hakmerret për Gazën. Unë do të lexoj një përgjigje të një hoxhës palestinez i cili i ka përmbledhur shumë bukur, domethënë përgjigjen e kësaj pyetje. Ai thotë kështu: Disa nga shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i erdhën atij dhe i thanë: "O i dërguari i Allahut, ndjejmë brenda vetes disa gjëra që na vjen turp t'i flasim. Do të preferonim që më mirë mos m'i fol ato gjëra, edhe nëse na jepet krejt dunjaja që ta zotëronim." Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju tha: "A vërtet e ndjeni atë që dyshim në veten tuaj?" Thanë: "Po, i dërguari i Allahut." Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Ky është vetë imani i sinqertë, besimi i sinqertë. Kriza dhe sprovat janë fusha loje për shejtanin. Është mundësia e artë për të prishur besimin e besimtarit dhe për të ngatërruar pozitën e Allahut në zemrën e tij. Në fund të fundit ne jemi njerëz, na mbetet e fshehtë urtësia e Allahut në disa çështje. Ne shohim vetëm atë që është e dukshme dhe mendja ynë përpunon pyetje që kemi frikë t'i shqiptojmë e i, i, i largojmë ato me istigfar. Por kjo nuk është shenjë e humbjes së imanit, por është e plotësisë së imanit. Sa herë të të mungojë kuptimi i urtësisë hyjnore, lëre çështjen në dorën e atij që e posedon atë. atë çështje. Ai është më i drejtë dhe më i mëshirshëm se sa të vihet në dyshim ose të pyetet për vendimet e tij. Të gjithë ne jemi robër në sundimin e tij. Shejtani do të do të të thotë, ku është Allahu në atë që po ndodh në Gaza? A nuk zemërohet ai për fëmijët që nxirren copa-copa nga nën rrënojat? A nuk hakmerret për gratë trupat e të cilave i shpërndan raketat? Çfarë faji kanë pleqtë dhe të moshuarit që të mbyten dhe të zvarriten? A nuk është i aftë Allahu të ndalojë aeroplanët dhe të mbyllë, domethënë, fuqinë, grykat e topave të ndryshme që i bombardojnë ata? E para, kjo botë është shtëpi e sprovës, jo e shpërblimit, dhe Allahu është ai që do të pyesë robin e tij për atë që ka bërë me sprovën që ia dha. Jo robërit që ta pyesin Zotin pse më sprovove me këtë. Ndaj e para që kërkohet prej nesh është të kemi edukatë dhe të sillemi me edukatë me Allahun subhanahu wa taala. E dyta, çdo gjë matet me rezultatin përfundimtar, jo me gjendjen e përkohshme dhe aktuale. Sikur të ishte sikur të ishe prezent kur faraoni i hidhte fëmijët e floktares së vajzës së tij në vajin e vluar, një nga një, derisa kockat e atyre fëmijëve notonin sipër. Pastaj e hidhte edhe nënën e tyre, sikur me pas qenë, domethënë, prezent ky që e parashtron këtë pyetje, do të thoshte i zemëruar, ku është Allahu, çfarë faji kanë fëmijët të vdesin në këtë mënyrë të tmerrshme? Pse nuk ndihm, e ndihmon këtë grua të pafajshme? Por çfarë ndodhi më pas? Faraoni u mbyt në det nga Allahu dhe është i përjetshëm në zjarr, ndërsa floktarja dhe fëmijët e saj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ndjeu aromën e tyre në xhenet natën e Israsë dhe Miraxhit. E treta, Allahu i jep afat zullumqarit, pastaj e kap me një kapje të fuqishme. Kush të tha ty se çdo dënim për padrejtësinë duhet të ndodhë patjetër në këtë botë? Përse ekziston dita e gjykimit? Përse është vendosur peshorja, llogaria, ur, domethënë ura e siratit dhe përse janë krijuar xheneti dhe xhehenemi? Njerëzit e Hendekut që përmend Allahu subhanahu në surën Buruxh, njerëzit e Hendekut u dogjën të gjallë në këtë botë dhe Allahu bëri që foshnja të fliste për të inkurajuar nënën e vet duke i thënë qëndro e palëkundur se ti je në të drejtën. Dhe ajo u hodh në zjarr. Por Allahu nuk na tregoi se u hakmor për ta në këtë botë, sepse do ta bëjë këtë në ditën e gjykimit. Luftrat nuk maten me rezultatin e tyre të përkohshëm, sepse nëse i fiton të gjitha betejat e kësaj bote, por përfundon në zjarr, ti je humbës. A nëse digjesh, vritesh, shkelesh, por je në të drejtën, atëherë ti je fitimtar te Allahu subhanahu wa taala. E katërta, sikur Allahu të ndëshkonte menjëherë çdo padrejtësi, do të zhdukej vetë koncepti i provës që Allahu subhanahu wa taala ua bën njerëzve. Provimit. Sikur e drejta të fitonte çdo betejë, rreshtat e saj do të mbusheshin me adhurues të rezultateve, jo me adhurues të bindjes. Allahu e bëri këtë botë si tronditje për zemrat, rrufe për parimet. Sikur të mos kishte padrejtësi dhe krim, si do të provoheshin njerëzit me obligimin e luftës për hir të Allahut subhanahu wa taala? Si do të ndaheshin ndaheshin në luftëtarë dhe frikacakë? ndihmues dhe braktisës, dhurues në rrugën e Allahut dhe koprac në rrugën e shejtanit. E pesta, një grua kur lind, domethonë, lindja e saj shoqërohet me dhimbje, me mundime, me gjak dhe kjo është, domethonë, një proces për të lindur vetëm një njeri. Por lindja e një umeti të tërë dhe lindja e një nderi të ri, një force të re, si mund të jetë pa dhimbje? Sikur të ishe në Mekë kur Ebu Xhehli nguli, domethonë Sumejen radiallahu anha, në tokë dhe e shpoi me heshtë, do të kishe thënë atë që thua sot, ku është Allahu? Dhe unë të pyes, ku është Sumeja sot dhe ku është Ebu Xhehli? Sikur të kishe parë Bilalin në vapën përvluese të Mekës me një shkëmb të rëndë mbi krahror, ndërsa Umeje bin Halefi e urdhëronte të përmendte Latin dhe Uzanë, por ai me zërin që i kishte mbetur thoshte Ehadun Ehad, një, pra Allahu është një, një. Ti do të thoje, sikur ta kishe pa këtë skenë, do të thoje ku është Allahu i vetmi? Por unë të pyes tash, ku është sot Bilali dhe ku është Umeje bin Halefi? Dhe nëse ti nuk njeh fitore tjetër përveç asaj të dukshmes në këtë botë, atëherë Nuk do të kishe imagjinuar dot se një ditë Meka do të çlirohej. E megjithatë Meka u çlirua dhe ata që dikur torturoheshin hynë në të nga të katër anët në mer në mes të ditës me krenari. Zoti i urtë ka kohën e tij për çdo gjë. Nëse e kupton këtë, qëndro i fortë, e nëse nuk e kupton, atëherë dorëzoja këtë çështje Allahut me bindje.